Nuk ka vërtet asgjë më të keqe se ndjenja e ashpër pas pirjes së tepërt. Dhimbja e fortë e kokës, ndjeshmëria ndaj dritës është të mërshme. Ju dëshironi të zvarriteni në shtrat gjatë ditës dhe të shijoni një hamburger shoqëruar me shumë nga akullore juaj e preferuar. Megjithatë, jo aq shpejt. Ushqimi i komod, që në përgjithësi e gjim në mëngjes pas një nate jashtë, ndonjëherë mund të përkesoj gjithçka. Alkoholi irriton sistemin tonë të tretjes dhe bën që stomaku ynë të prodhojë më shumë acid se zakonisht, duke rezultuar një refluks acidi në stomak, të mërzitur pas pirjes. Pra, kur jeni duke kërkuar për një kur për stomakun pas pirjes, është e rëndësishme të qëndroni të hidratuar, si dhe të drejtoheni ushqimeve që japin mëlçinë tuaj një nxitje. Disa nga ushqimet e duhura që duhet të konsumoni janë vezë, banane, mjaltë, tërshërë, spinaq, domate, patate të ëmbla, limon.